Qyteti një mbi një dritareve, Berati, mbetet një nga destinacionet më të preferuara për turistët vendas dhe të huaj. Vetëm në dy muajt maj e qershor, Berati numëron rreth 150.000 turistë. Të intervistuar nga Syri Televizion, turistët shprehen se Berati është një qytet magjepsës me histori e kulturë të rrallë dhe njëkohësisht me njerëz mikpritës. Qyteti nuk diskutohet, shumë i bukur, shumë i këndshëm. Ke qeftrish, është goxha i rregulluar, goxha i mirë. Të vish në Berat është gjithmonë kënaqësi. Sidomos duke lulishja që e kanë rregulluar shumë bukur. Drejtoresha e turizmit në bashkim Berat, Silvi Merdari, ka deklaruar se qyteti Beratit është një nga atraksionet më të kërkuara nga turistët vendas dhe të huaj, numri të cilve këtë vit është katërfishuar. Kemi një fluks turistësh si asnjë vit më përpara. Këtë vit sezoni turistik ka filluar që në fund të prillit. Ne e kemi hapur me një aktivitet shumë të madh që e kemi quajtur Turizëm Fest në një mbi një dritare, të zhvilluar në sheshin Akropoli në kalane e qytetit, ku kemi pasur një pjesëmarrje të jashtëzakonshme me restorante, bujtina, guest house, artizan dhe agjenci të mëdha turistike që na kanë sjell turist të vazhdueshëm në qytet. Në fakt Berati është një nga atraksionet më të rëndësishme të gjithë Shqipërisë. Siç e dini edhe ju, në Berat ka mjaftueshëm gjëra për të vizituar. Muzeu Onufri, Muzeu Etnografik dhe Muzeu Solomon janë tre pikat më të vizituara nga turistët vendas e të huaj në qytetin e Beratit, ndërkohë që shumë turistë preferojnë të eksplorojnë edhe turizmin e aventurës.